Kam qenë para disa vitesh, para shumë vitesh, kam qenë te Kalaja e Shkodrës me një delegacion tuaj, nuk e di për çfarë syje ishim atëherë. Po ata po thonin duke parë se si ishte Shkodra e rrethuar me liçenë, me ujëra të bukura nga gjithë anët, thanë, "Ky duhet të jetë gjë më e begate e Shqipërisë." Po. Në fakt para 10-12 vitesh Shkodra kishte probleme me rrugët akoma jo të bëra mirë. Tash nuk është e vërtetë që është, duhet të jetë faktikisht. Po kjo punë e humusit më ngacmoi. Pra, ta jep këtë idenë e begatisë Shkodra. Edhe begati shpirt, unë nuk e kam problemin kur nuk kam biseduar për begatin materiale, për personet që serviren tavolinë në pjata porcelani. Unë e kam fjallën personet që serviren tavolinë në letër shkrimi, për këtë e kam fjallën. A dhe pjesë ka kohë që shmi intereson ma, se jam me dietat forta. Një galeri speciale, që do duhet të lezoni dhe brënda rjeshtave, në esjem primur shlaku, e falenderojmë dhe jërë profesorin që keni sot tu, falenderojmë edhe Lazer Uejn, partneri tash më zyrtar, të afirmuar të galeris. Experience 20 vjeqare, qunë në të rinjë, që umbin flokët, me zëmbura, të shkojnë aty dhe të thonë, stop këti havi, letë fitojnë vetë besimin e dur, me pak fjalë, shifë dhe shkryoj. Primo, nisim direkt galerin me... Ne e di si funksionon, ne ke ndjekur në galeri të ndonjë miku tjetër? E kam ndjek, po jo se... Jo me idenë se do isha edhe unë pjesë eksakt. Tani që e pjesë, si me ndonë, ke gjëra për të thënë? Po, varet në qofë se ke një gjana për të më pytë. Po ja, nuk e di, kjo foto, që do thotë për të? Këto janë prindrit. Këto janë prindrit dhe mi, natural. Natural? Po, po. Njeri u ka shumë prindë, e? E vërtet, e vërtet. Ka shumë prind, ka prind shpirtëror, ka prind natural, prind kulturor, etjere, etjere. Na jemi produkte... Kjo është një fotografi shumë e bukur, po kjo është një zonjë. A që bukur në këtë fotografi, sa që na tregoj një qikë që a përfajson. Nana ime ka qenë gru shumë e bukur, dhe deri pak para se me vdek, i ka rujt shumë bukrat tiparet. Masa nej... Pragu i vdekjes që duket në animon me unda ma me letësi. Pra, po ti ishte gjithë mona që bukur do në dukej se humbet jo vetëm prindi, po humbet edhe estetika. Kështu e njeva vetëm humjen e prindit edhe me që ne jemi prind, kemi edhe ne një ditë radhën tonë, i shala shemtohem edhe ne edhe që zbukurohemi, si me thanë, mënyrë që pasarësit tonë ta kenë matë letë në damjen me ne. Po baba? Baba ka vdek në atë formë që ka qenë, do me thanë, që e maj menun. Qysh se e maj menun, babën tim ka qenë ashtu. Ai u fikë kështu në mënyrë të pa pritun. Unë kisha nejt disa ditë ma për para me te edhe s'kishte asë një shejë se po largohë e kësi punë. Po, a i përmente vazhdimisht, hajtë mërë babi, i thoshëm, i jepëshe një farë kurajeve të kështua, gajretit, edhe a i thoshëte, ja, jo, mos e harra aritmetikët, e kishte fjallin për numërat, a kupten? Mirë po, një ditë më tha, baba jemi tha vdish 32 vjeç. Unë tha e kam kalu 3 herë atë e po i afrohem 3 herë tre fishit ti. A di kush e di tha se sa ma ka zili ose sa më ka i nat. I tha s'ka pse me pas zili prind janë ashtu. Ça di unë tha po kalu të bëj kjo botë tha. Edhe kjo edhe ajo anej. Gajnë më rëgjit, dhe të në sa zone e Shkodrës e mendojnë? Na, po, na jemi shlakas me rëgjit. Pra, na kemi ardhë 200 vjetë për para, prej ditë sotme, po të mund, 290-200 vjetë, nuk ashtë e qartë. Kemi ardhë prej atje... Ku shlaku fiks ku bje? Shlaku ashtë në anën, së kurse ashtë mali i Cukalit, në anën linore, pra anej nga Drini, jo këte nga Kiri. E kuptova, e kuptova. Se është, jemi një aks edhe një shtyllë korizore ujnash. Bota shqiptare është e lidhën me ujna, në vend që me qenë e lidhën me kocka. Në është edhe shkaku që jemi...
kaq të brisht dhe kaq volumen. Ku vendoset në Shkodër kur të parët tuaj para 200 vjetësh, ku vendoset në Shkodër? Ata ose çfarë me çfarë çfarë zanati kishin? Ata i pari unë e kam atë pemën gjallërgjike 15 breza nga djali, 16 nga vajza e djalit, po i zëm këtu si shlakas. Po. Edhe i bjen 4 breza një shekull, se janë martu herët ata, se janë martu 50 vjeqa. Po janë martu 25 vjeq, ka qeni martu, janë 4 breza, dhe shkojnë pra i pari unë, një farë gabet kuqi i Malitzi, se këta ka nërë për i Malitzi në shlakë. Duket për presionet slavëve, me siguri, me siguri ka qenë presion kulturor që i ka bërë me i kësa. Njerëzit e mi kanë qenë shumë të urtë, mashkujt i kemi pas menalok, nuk i kemi pas trima. Njerëz me kështu, me strukturë piramidale, këtë se du, atë e du. Nuk do veproni kështu, do veproni kështu. Ata kanë ardhe në shlak, kanë ardhe, po në qytet kanë ardhe si bujq qytetit, pra kanë përtëni, kanë pas një fermë lopësh dhe qesh, dhe i jepnin ato qetë, i jepnin me qira. Pra ti vjene e mërë me qera, kupta? Por të punu tokën për... Për me punu tokën. Dhe stërgjyshim atë që vjente me lypë qetë, për shumë, du 3 pen qetë, për kaq ditë. Që parë. Atë e thriste e në shpi edhe e shtronte me raki, me meze, i nxirte dhe duhan. Në qofë se ai personi, që vinte për me lypë qetë me qira, nuk pinte duhan, i thoshte, më vjetë keqë, mirë se t'ka për u Zoti, po nuk deshta me t'a thanë fjallën e keqë e nderë, po t'a thëmë këtu që i kam dhanë una. Dhe pytë gjyshë jem, i thotë, ku ja ke dhanë mërë, unë s'po di gjo, tha, jo, nuk pinë duhan, tha, i më mytë qetë. Pra s'nalet, fare me ba pushim. Nuk bëj qik pushime duhanin që pushoj që. Fare, ajo dhe me mytë që e të thotë. Kupton se duhet pra me pi duhanin për me pushu edhe ata. Jo, me lënë ato të punojnë. Shife qarë, kështu, planifikimit. Një filozofi e bukur kjo. Ashtë anekdotik, pa ashtë i bukur. Shë e bukur. Ti ke lindur, qa vitesh ke lindur? Se tani mund t'i themi këta. Unë kam lindë 1947, 27, kam lindë në fund. Në Shkodër, pa tjetër, dhe familjen pas taj e ke në Shkodër, zogjën Shkodër, si e kujton pak familjen tënde? Kjo është një foto ku je 10 mujsh. Po, a. Gati foto prej Marubi duket, gati. Jo, është foto që... Foto ka rigen, ka rigen njërë desë. Ajo, pa pra, ajo dora, aty e dora në në stime. Dhe ke bërë këtu, vje ke në një fotostudio, apër shpije këtu? Je në shpije? Jo, në shpije, në borë shpijës. Kushe bote këto? Këto foto, ku që obote këto foto? Duhet ti këtë ba, ose gjagjaj i vogël, ose baba. Dhe pëse kësha aparat baba? Këshita aparat fotografi? Po, kanë posë, kanë posë. Ata aparata që ishin si me fizharmonik, me fokus të lëvizshëm. E kemi në shpi. E ke akoma? E ne, po. Kështë shkoma?